Deputetët e partisë në pushtet dhe ata të opozitës janë shtyrë dhe rrahur mes veti gjatë seancës plenare të 25 nëntorit në Serbi. Në transmetimin e seancës parlamentare, zëri ishte i ndalur, kështu që nuk mund të dëgjohej se çfarë po i thoshin deputetët njëri tjetrit, por as nuk ishte e qartë se si nisi incidenti brenda sallës. Por gjatë transmetimit u pa se sigurimi i parlamentit deryri për të ndarë grupet e deputetëve të pushtetit dhe opozitës, teksa ata shtynin dhe godisnin njëri tjetrin. Kryetarja e parlamentit serb Ana Brnabić u kërkoi deputetëve të kthehen në ulset e tyre, në mënyrë që seanca plenare të mund të vazhdonte. Deputetët opozitar njoftuan se do të bllokojnë punën e parlamentit pasi Brnabić refuzoi kërkesën e tyre për të caktuar një seancë ku do të diskutojë për një mocion mosbesimi ndaj qeverisë serbe pas incidentit në stacionin e Kurudhor në Novi Sad me 1 nëntor, ku 15 persona humbën jetën si pasojë e shembjes së një strehe prej betoni. Opozita serbe po kërkojnë gjithashtu shkarkimin e kryeministrit Miloš Vučević, si dhe përcaktimin e përgjegjësisë politike dhe penale për ngjarjen në Novi Sad. Incidentet në parlamentin serb nisën në momentin kur kryeministri Serbis Vučević dhe ministra dhe qeveri serbe hynë në salën plenare. Deputetët opozitar ngritën pankarta ku shkruaj korrupsion i vret dhe duart tuaja janë të përlyera me gjak. Ata gjithashtu shpallosin një pankartë me figurën e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, ku duart e tij ishin të lyera me ngjyrë të kuqe. Deputetët e mazhorancës u përgjigjen duke ngritur fletë ku shkruaj lumi i verdh, korrupsioni dhe ajnia janë emri juaj i mesëm. Një pjesë e deputetëve opozitar më pas u përpoqën të afrohen ministrat. Incidenti ndodhi gjithashtu dhe në galerinë e sallës së kuvendit, ku siguria e parlamentit ndërhyri pa ashtu për të ndarë deputetët. Në hollin e kuvendit deputetët e pushtetit shpallosën një pankartë me shkrimin lumi i verdh, do luftë, Serbia do punë. Pashtu pati përleshje me deputetët e opozitës, të cilët tentuan të ishin pankartën. Sa ka shpallimi kryeministrit të Serbisë Miloš Vučević, u ndërpre nga opozita të cilët kryuan zhurmë përmes pipave dhe vuvuzelave, teksa deputetët opozitar mbajtën në duar pankarta ku shkruaj: "Duart tuaja janë të përlyera me gjak."